Gjone, Po, mirë më gjesi mua. mirë më gjesi, mirë më Mirë më gjesi. gjesi. Po, e mirë është pyetja. Po, si ti gjoj dhe telefonu si dhe si që gjendja në Shqipëri, gjendja ekonomike duhet të temë, Po. kush e ka luksin e gjën. Po, kush nuk e ka luksin, luan dominot dhe rapi fshatit, po dhe që se do venë Saran, nuk gjën një plash publik. Ky është një problemi madhë. Kështu që do lajmë në përlumenj, në përpelgje ose në vaskë, se plash publik në Shqipëri nuk gjënë. Se, po dhe në qo se do veç, do vi bodyguardi hotelit dhe do të qokë të jasët. Ja, zëtëri, unë jam dhe akord që shumë plajë edhe janë zëptuar, po ka edhe hapsira publike. Tani mund t'jenë më të vogjën së përfaqe, po ka, unë vetë shumë dhine ka luar në hapsirë publike kam mërë, nuk i kam marrë këto shezlonet e këto gjërat, por kam gritur qadrën time. Kanë qënë më të pakta, po ka. Në busë të lumit të osumit, ose në kanionit e skaparit. Jo, në plazhen. Ose në pelgjet e projët e fshatit tim, për shumëllë. Pa mirë aty, bile, për dje kishtë e filluar, qunat kishin vajtu në lumin e sus, në të, që vjena po gori kishin filluar, se dhe lumin i rojt të një rokat e sajt. Po, kjo është një problemi masë, me gjitha të? Mirë, falim derin, bua.